Bora bën gafën e emision, konkurentët nuk mbajnë të qeshurat, me vlani për lotet. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike Shqip. Rushja është një nga vajzat e reja që i është bashkuar për puthen dhe ka zgjedhur me vlanin për këtë javë në takimin e saj. Takimi i tyre nisi në mënyrë të pazakontë me një shaka vërtet të pazakontë, po ashtu u mbyll. Para se të niste takimi me vlani, i kishte bërë një rend konkurentes, a i tha se nuk mund të shkonte, ndërsa Rushja u revoltua shumë kesh dhe i kërkonte produksionin që të mos transmetonte asgjë, pasi me vlani nuk u shfaq në takim. Megjithatë, pas rengut, ndonë se pati shumë debate në studio, u duk se takimi shkoi mire, mes tyre pati biseda interesante. Në fund Rushja e pyeti nëse me vlani mund t'i bënte edhe asaj një këngë ashtu si Ledianës vitin e kaluar, që shkaktoi shumë reagime. Teksa komentoi në studio në vend të emrit të Rushës, moderatorja Bora Zemani u ngatërrua, duke thënë emrin e Ledianës. Ajo kërkoi falje, por momenti u kalua me shumë të qeshura. Megjithatë, reagimi me vlanit i çuditi të gjithë. Ishte Ana Leshi ajo që buri re sa ai u prek, madje edhe u përlot. Mos na hapni plak të vjetra, tha ai, ndonse nuk u diskutuar për shumë gjatë, pasi ishte edhe fundi puntatës. Kjo video mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon, dhe okazion.com.al, faqja njoftimeve më e madhe në rajon.